Përshëndetje të dashur miq. Më vijnë shpesh këto mesazhe në telefon. Ke fituar një dhuratë, kliko këtu. Po shpërndahen para për qytetarët. Oferta vetëm për sot. Janë të gjitha mashtrime. Sot ka shumë faqe që hapen në emër të institucioneve, kompanive apo personave të njohur. Dhe pretendojnë se po bëjnë dhurata, shorte apo oferta të pabesueshme. Disa hiqen si banka, posta apo kompani të njohura. Të tjerat përdorin fytyrat publike për të krijuar besim. Madje, ju kërkojnë të klikoni një link, të jepni të dhënat tuaja personale ose të shpërndani postimet të tjerët. Në fund, qëllimi është t'ju marrin të dhënat ose parat. Nëse një ofertë duket shumë e mirë për të qenë e vërtet, ndaloni një moment. Mos klikoni me një herë. Kontrolloni faqen zyrtare dhe mos ndani të dhënat tuaja personale. Sepse në internet, jo çdo dhuratë është vërtet dhuratë.